Gjenerin Kapcari, kryetari periodika Shkodër, foli për protestin e 7 korrikut të thirrur nga Seli Berisha. Kapcari tha se synojmë që të kemi pjesëmarrje të lartë me rreth 1200 mbështetës nga Shkodra teksa nisje. Do të bëhet motopuzë në orën 15 përpara teatrit Migjeni. Si qeni me djeni, Partia Demokratike në bashkëpunim me Shoqinë Civile nesër organizojnë një protest në Tiranë. Në bashkërendim të punës, edhe Partia Demokratike Dega Shkodër është ka të disa ditë që merret në organizimin dhe që kena një pjesëmarrje sa më të kënaqshme në protest. Të gjithë kryetarët e grup seksioneve, anëtarët e kryesisë janë duke punuar në për zonat e tyne, duke njoftuar të gjithë ato që kanë shumë arsye për të qenë pjesë e protestës. Ka 1.000 arsye si duhet që në veçanti qyteti Shkodrës për të qenë pjesë e protestës. Kemi kriju mundësinë që të nisna me autobuza dhe me furgona nga vendi nisjes së teatrit Migjeni. Në orën 15 bëhet nisja aty e organizuar. Një pjesë tjetër janë me makina private, plus si ka shumë qytetarë që shkojnë të pavarur të marrin pjesë në protestë. Në bazë të raportimeve grupeve të terrenit që kemi ne, bëhet fjalë që nga Bashkia Shkodër të udhtojnë rreth 1.000-1.200 persona. Qytetarëve të Shkodrës të marrin pjesë në protestë, si thashë edhe më sipër, janë rritja e çmimeve, emigracioni, rreni, shnjësia. Këto janë arsyet që gjithkush është duke i kaluar mbi shpatat e veta dhe kjo mjafton për të marrë pjesë në protestë. Protestë do mbahet në Tiranë, mbrëmjen e Sejntës, në orën 12.